Një histori e trisht, shkoi për muaj mjalti dhe u kthye me arkivol. Historia tragjike e të riut shqiptar. Vdekja e Samir Tuzinacit nga Novi Pazari i Sanxhakut ka shkaktuar zi të madhe në këtë qytet. Ai ka udhëtuar me nusën e tij në Turqi për muajin e mjaltit, por është kthyer në arkivol. Sipas informatave të para, Samiri ka bërë vetvrasje duke u hedhur nga dhoma hotelit, edhe pse nuk përjashtohet mundësia të bëhet fjala për rënje tragjike nga balkoni. Disa miqë të Samirit 35 vjeç thonë se ai kishte përjetuar shumë keq humbjen e babait para disa viteve dhe prej atëherë ka patur probleme dhe ka përdorur ilaçe. Të gjithë thonë se ka qenë një djalosh i sjellshëm.